الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Me falenderojmë të madhin Zot me falënderimet më të plota dhe me falënderimet më të sinqerta ashtu siç meriton madhështia e Ti, falenderojmë. O Zot ynë, Ty të lutemi na falë dhe na mëshiro Ti e më i madhi falës. O Zot ynë, Ty të lutemi na udhëzo në rrugën e drejtë Ti e udhëzuesi dhe orientuesi. Atë që Ti e udhëzove për të ke vërteta dhe për të ke drejta, kush mund ta devijoj nga ajo rrugë? O Zot ynë, Ty të lutemi na falë begati, pa kufin këtë jetë dhe një jetën tjetër Ti e dhuruesi dhe falësi i begative. Eshhedu en la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë me sigurim më të plotë, pa kur farë dyshimi se i vetmi që me drejtë meriton adhurimin jetë Ti o Allah. Je Ti o Zoti i qejve dhe i tokës nuk ka të ngjashëm me Të, i vetëm në adhurimin e Ti, i vetëm në krijimin e Ti, i vetëm në emrat e cilësitë e Ti, i vetëm në atributet e Ti, la ilahe illa Allah. La ilahe illa Allah, më mjafton kjo fjalë qofsha dhe i vetëm. La ilahe illa Allah, më mjafton kjo fjalë në momentet që njeriu i mbyllën të gjitha rrugët edhe shtigjet. La ilahe illa Allah, mjafton kjo fjalë në momentet që ndahesh nga jeta pra dhe shkon për tek Zoti i madhruar. La ilahe illa Allah, me këtë fjalë dil për para Allahu Xhelle Xhelaluhu, ti do t'jesh i nderuar, pa dyshim nuk ka kur farë dyshimi. Sa ata cilët jetuan për fjallën La ilahe illallah dhe diqen me fjallën La ilahe illallah shkuan dhe ki madhin Zot me këtë fjallë të madhe, kanë me vete pasurin më të shmuar dhe vlerën më të madhe që mund këtë njeriu dhe ki madhin Zot. O eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Sikur se dëshmojmë se i dashur i ynë, i madhi i ynë, shembulli i ynë, Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam, ishte robi dhe i dërguar i Allahu Jalla Jalaluhu, e dërgoj Zoti mëshirë për mbar njerëzit. O Zoti i ynë, dërgoj ati salavatet edhe selamet tona, si më i mirë i njeri, si më i lartësuar i njeri, si i përzgjedhur i ynë, më i mirë i prej të gjithë profetëve që Ti ke dërguar si përfaqen e tokës. Ati dërgoj salavatet tona, familjes Ti, shokëve Ti dhe të gjithë atyre besimtarëve dhe besimtarëve cilët mundohen të jetë të rregullt
edhe të sinqerë në ndjekjen edhe pasimin e tij. Të nderuar besimtar dhe shumë të nderuara motra muslimane. Profeti alayhi salatu wassalam thot: "Kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba." I gjithë ummeti im, të gjithë njerëzit që do të jetojnë pas meje, do të hyjnë në xhenet, përveç atij që nuk don. I tham, kush është ai që nuk don i dërguari Allahut? Kush është ai i cili nuk dëshiron që të fitojë prapërjetësi në mëshirën e Zotit në xhenetet e të gata? I thot profeti alayhi salatu wassalam, ai i cili më ndjek dhe më pason mua në shembullin tim të lartë, ai do të hyjë në xhenet. Ai i cili ndjek diçka tjetër ose më kundërshton mua përveç rrugës time, pra ndjek diçka tjetër, ai nuk don që të hyjë në xhenet. O Zot i ynë, të lutemi na bashkon neve në xhenetet e begata me profetin ton dashur Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Të nderuar besimtarë dhe shumë të nderuara motra muslimane. Jabir ibn Abdullah tregon, thot, dëgjova, thot, se dikush prej njerëzve në një vend të largët dinte një hadith prej profetit alayhi salatu wassalam e kishte dëgjuar. E thot, apo sa pak për këtë gjë, se mos a i vdiste, edhe unë nuk e dëgjoja atë hadith që a i kështë dëgjuar prej profetit alayhi salatu wassalam, unë nuk e dija. Apo sa pak, thot, dhe me këtë qëllim bleva një kafë sot një deve që ishte mjeti i rrugtimit në atë kohë. E bleva, thot, dhe unë njësa, thot, një rrugë dëgjat, disa ditë rrugë deri sa arrita të kaj. Dhe i thash, o filan, kam ardhur, thot, me nëzitim, kam lënë çdo punë, kam lënë çdo prekupim vetëm që të dëgjoj prej teje atë që ke dëgjuar prej Muhammed Mustafas, alayhi salatu wassalam. E personi filloi të flasë dhe t'i thot, kam dëgjuar prej profetit alayhi salatu wassalam se ka thënë, ditën e kiametit, Allahu xhella xhelaluhu i tubon njerëzit, i grumbullon njerëzit, pra i tubon njerëzit këmbës fathur, lakuriq dhe duar bosh. I thot, shkutim ka duar bosh, buhmen në arabisht. I thot, duar bosh do të thot që nuk kanë me veta as një loj pasurie dhe as një loj pozite dhe prestigje. As që nuk do të kenë me vete, pra me vlerë materiale nga ajo që njerëzit janë lodhë shumë në dynja me grumbullu dhe me tubu. Nga ajo që njerëzit kanë pas konflikte edhe janë vrarë me njëri tjetrin edhe janë bërë hasëm me njëri tjetrin, asgjë nga këto nuk do të ketë me vete, përveç veprave që do t'i ketë njeriu pra për t'u paraqitur përpara Allahut xhelleshanu. Atëherë i thot, Allahu xhelle xhelaluhu do t'i therrasë me një zë, të cilin e dëgjon njësoj si ai që është në fillim dhe ai që është në fund, dhe do t'i thotë, unë jam sunduesi, ene el melik, ene dejan, unë jam sunduesi, unë jam ai shpërblyesi që jam shpërblimin për gjithçka që keni punuar. Nëse keni punuar mirë, merrni shpërblim për mirë, nëse keni punuar keq, do të merrni shpërblimin ashtu siç keni punuar. Kur një xhenetli nuk mund të hyjë në xhenet derisa t'i japi hakun, qoftë edhe një xhenem liu, pra një personi që do të jetë në zjarr, nëse i ka borxh atij. E kur një xhenem liu nuk do të hyjë në xhenem, pra në dënimin e Allahut, derisa t'i shlyejë i hakun, nëse i ka një xhenet liu. Njerëz dijeni se haku në ditë thërët thjesit do t'jetë vetëm se të vepra. Nuk ka askush pasuri që t'jati pra për pasuris, nëse ti dikujt i ke zaptu, ose i ke marë pasurime në padrejt, ose i ke prekura dhe i ke pësënuar në derin edhe dignitetin e ti ose personalitetin e ti, ma atë që nuk lejohet. Atëherë dije se nuk ka vlefta njeriu do t'jetë duarbosh, e nuk ka asë diçka monetare pra që t'japi edhe të shqy hakun e ti, përveç se me veprat e mira, e nëse nuk ka të mira do të marri prej mëkateve ti. Sa'd ibn Junejd dhe thot, kur mbaroi lufta e Hunejnit, profeti alayhi salatu wassalam i mblodhi, thot, dhe gjithë njerëzit edhe fushuam në një fushë pra.
ishim duke fushuar në një fush ku nuk kishte thot asgjë, do të shihnim vetëm shkretir. Ishte vetëm shkretir, pra komplet terren fushor, nuk shihnim asgjë, as pemë, edhe as të mbjella, edhe asgjë tjetër. Atëherë profeti alayhi salatu wassalam i thot njerëzve: O vëllezër, thot, na mblidhni, thot, diçka, thot, prej drunjve ose prej ashklave ose prej atyre shkopinëve që të ndezim zjarrin dhe të kalojmë natën këtu. E thot, për Zotin u çuditëm gjithë se u shpërndan njerëzit edhe filluan të mbledhin qoftë edhe largësi ose në afërsi aty pra me Zot duke gjetë, derisa ajo që ishte e pabesueshme ndodhi, gjetëm pas një farë kohe pra edhe pa se u bë një grumbull i madh me drunjë. Atëherë profeti alayhi salatu wassalam i thotë: O njerëz, keni frikë Allahut. Keni frikë Allahut se vetja duket sikur je i pastër siç ishte kjo fushë. Vetja duket sikur nuk ke mëkate ashtu siç ishte edhe kjo fushë pa asgjë tjetër në të. Në momentin që del përpara Allahut xhelal xhelalu, thotë mblidhen mëkatet ashtu siç i plodhëm neve, edhe veç kur i sheh ato bën një grumbull i madh derisa njeriu e përmbysin edhe derisa njeriu e vej përfund përpara Allahut xhelashanu. Prandaj thot, kini friki i Jakun, wa muhaqqiratid dhunub, jo vetëm të mëdhaja, po edhe mëkatet e vogla, sepse ato mblidhen bashkë me të mëdhajat edhe njeriu, pra e bën që të jetë i shkatruar edhe të jetë i falimentuar. Wa nadharu al-mawazina al-qista li yawm al-qiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a. E ditën e kiametit, thot Allahu xhelle xhelalu, neve do të vejmë peshorat e drejtësisë, e askujt nuk i bëhet pa drejtësi. Wa udhi'a 'ala al-kitabu fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wa la kabiratan illa ahsaha. Në ditëm që neve do të vendosim librat, ato janë librat e veprave cilat shënojnë gjithçka që njeriu punon këtë jetë. Librat e veprave qofshin ato të mëdhaja apo të vogla, edhe ato që ke menduar se nuk ti ka parë dikush, edhe ato që ke menduar se kanë shpëtuar tek Allahu xhaleshan ose janë pa vlerë, edhe ajo fjalë që ke menduar se është diçka pra që nuk do të rëndoj, për cilën profeti alayhi salatu wassalam thotë, mundet dikush të nxjerr diçka nga goja e tij, e sa i taksoj fjalën që ai nuk i kushton rëndësi, 70 vjet futet në xhenem vetëm për një fjalë, ato fjalë që ti kujtove të lehta, ato momente që i kujtove se nuk do të quhen, edhe nuk do të futen në llogari, mblidhen të gjitha dhe shënohen tek libri i veprave. E ky libër do të hapet në ditën e gjykimit. E të qovësh shudina ditëse si njerëzit, njerëzit në ditë, për cilën Allahu xhelle xhelalu i qorton aty për para të gjithë njerëzve, për para të gjithë krijesave dhe i thot, bel zaamtum annan naj'ala lakum maw'ida, ju me kishit menduar se keni dyshu se mund të ketë thot nai takim, ose mund të ketë ndo një ditë që ju me dini para Allahu xhelle xhelalu, e si pasoj juve nuk u përgatitët. Besimtari është ai i cili përgatitet për ditën e madhe që do dalin para Zotit. Ndërsa ata cilët nuk e besojnë ose kanë dyshime rëndësaj, për çfarë mund përgatitem? Atëherë do të shohësh çudi, do të shohësh trishtim, do të shohësh se si njerëzit prapë futen në mërzim të thellë dhe i kaplon dëshpërimi. Do të shohësh njerëz të cilët thonë: Ja, vejletena, a mirë për ne? Mirë për ne se si që e ka puna jonë, e me ndumë neve se jemi të shpëtumë, e me ndumë se jemi pa mëkatë dhe margjuna, ose jemi veç t'i qka dhobër. Por se, realiteti dhe lëse e keqë ato i ka mëtë dhe i ka mëllu. E Zotin arrujtë dhe na falë, se Allah u gjenë gjelalu u një të mirë, e shpërblem me dhjetë, ndërsa të keqën vetëm se me vetë vetën e vetë, e me gjitha të keqëa e mëtë robë në ditën e gjukimin, se veprat e mira i hasu e fajsia, se veprat e mira janë e përmendura, se veprat e mira janë mu sinceriteti, se veprat e mira janë pra gjithë shka prej atyre gjërave cilat neve i shkatrojnë vetë veprat tona, nëse ka diçka prej të mirave. Ja vejletën amalja dhe l'kita bilani u gadiru sahivatëm vëla kebiratën illa saha. Po bën që di njeri u në din edhe thot o zot thot, qëpar pas ka këj liber mirë për mu nuk le ka as të madhen edhe as të voglem, vetëm se ka
shënume në mënyrën më të përpite dhe më preqize. Wa wajadum amil wa hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. E në ditë do të shofin gjithë shka që kanë punun këtë jetë, do të jetë prezent dhe do të shfaqe dhe të përpara. E Allahu Gjelle Gjelalu nuk i bën pa drejtësi askujt. Pra ndaj njerëzit dhe thonë njerë për ne Zotin arruj. Kër flasim që të kemi neve frikë dhe Allahu Gjelle Shatlo dhe të kemi përkujtim gjithmonë ditën e madhe, ditën e gjykimit. Ditën që neve të dalim për para Zotit Gjelle Gjelalu me dhe logari për gjithka të madhe dhe gjithka të vogër që punojmë këtë jetë. Atëherë duhet kemi për parasysh se kjo është diçka që duhet ta trondisë zemrën edhe shpirtin, edhe duhet të drejë pozita pune, edhe duhet të drejë pozita përgjegjësie. Që neve qofse i japim gojës, t'i vëmë fre gojës. Nëse veprat tona i kemi pa kontroll, t'i kontrollojmë, t'i bëjmë analizë veprave tona. E nëse punën nuk e kemi mirë me Allahun Xhelel Xhelalu, ta bëjmë mirë. E nëse e kemi mirë, ta bëjmë akoma më mirë, sepse na ditë vllai ndahen çështjet përfundimisht, edhe ndahen çështjet në mënyrë pra finale. E mirë për atë që do të jetë ndënimi në Allahun Xhelel Xhelalu, e lumtur për atë që deri shpëtuar në ditë të madhe përpara Zotit. Tregohet se dikujt prej profetëve të Allahut Xhelel Xhelalu më parë ka zbritur qudim atë që nuk më shiron me vetën e ti, pra. Nuk më shiron me vetën e ti duke rujt nga e keqa dhe duke për veprat e mira, si mund pres më shirë nga tjerët, si do mos nga i madhi Zot. Qudim atë që shkon jetën në mëkat edhe në vepër të shënduar, si mundet a i të shpresoj tek përfundimi i lumtur në këtë jetë. Qudim atë që bën veprat e dënimit, si mundet a i të prejsi se mund tjetë pjesë e parajsës. Dikush për i fliste Muhammed ibn Wasje, edhe nuk për e digjon të praton të dithon të një fjallë të cilën do të tja thot e vete me zëturën. E i afrohet e gveshi, që t'i flasi me zëturën, po haqë afer, sa që këtë duke i folë Muhammed ibn Wasje, vetëm lëton sytë, deri sa fillon qaj me dënes, i thonë qëfar patë e qëfar taj person, për Zotë të nuk e kisha menjen farë se qa për thote, vetëm se më kujtu i diqka, shqyqyrë thotë më kate dhe robin nuk kanë erë, se po të kishin erë nuk dëtë roshim, dëtë një tjetëri që në uafrote afer, a i shumë më kate mund të bëjë robin nga i erë, e gjithë se cilje e tjera aritetin e vetë vetë, se ne nuk jemi për të bëjë gjyqë, po neve jemi për të bëjë gjyqë gjithë se cilje vetë vetë e sti, që të reflektojmë për ditën e madhe që do dalim për para Allahu Xhelle Xhelaluhu. Wa wudi'a al-kitab, ditën që do të vendoset libri. Vllai im, nëse ti ditën që do të vendoset libri për para, e ke gjithmonë për para syve dhe ke në mendjen tate, atëherë regulore edhe kolaudo veprat e tuja, të lutën bëj i veprat më mirë dhe mundohë që t'jesh i sakë, mundohë më shkelësh hakun e Allahu dhe hakun e njerëzve. Kullula i ke kanë anë më mesula, gjithë shka që të ka falë Allahu Xhelle Xhelaluhu, qoftë ato shisa, qoftë gjithë shka që me pronë me shisat edhe me gjyptyrët e tuja, për gjithë shka do të pytesh, ti mos kujto sa je leon thjeshtru, gjithë shka do të pytesh. Abdullah ibn Omeri të regon një histori, thotë e pash një bari i thotë i cili ishte duke rujt kope, edhe thotë shkoj që ta shofë se qëfar besimi ka një njëri thjesht me e pa, me pa diri ku ka arrit besimi të njerëzit qofte dhe të një njerëz të cilët janë viset edhe në Ukrajinat më të larka. Atëherë i shkoj edhe i them, o bari, i them, kujtë e kje këtë kope e tëndët, i thot, jo, thot, nuk e kam time, nuk jam punëtor, thot, punoj me rogë, por se jam prënarit tim. I thot, neve jemi të dy vetëm, thot, a mundesh që të mjapësh vetëm një kokë dhe, thot, vetëm një baktit ma japësh edhe unë t'japë, thot, lek t'japë në shvetë. I thot, si mundet t'a japë, ato nuk jam të mija. Po si mos ma japësh, thot, ndërkoj që shkretira ka uqe dhe ka fështegra. Atere mund t'i thush t'i pronarit atë që e hëngër i mujku edhe merit të leke dhe fitoj. Ma asa mund t'jen lek që nuk i merë për një mujë komplet. Atere i thot, po mirë thot, unë po e rej pronarit tim. Po si mund t'a rej Allah unë të gjelaru hu. Thot, mirë thot, nuk është pronarit,
nuk është prezent edhe nuk po na shef po Allahu ku është. Ai diti ku është Allahu, pra që neve në çdo moment na survejon, edhe në çdo moment nuk i shpëtojmë neve vështrimit. Allahu xhella xhelalu. Atëherë unë gëzua shumë Abdullah ibn Omer dhe largohet me këtë fjalë wa ejna Allah, wa lakin ejna Allah, por se ku është Allahu xhella xhelalu. Pastaj cakton një person që këtë bëri, pra këtë që ishte shërbëtori atij, ta blej lirinë e tij edhe t'i japi pasuri pafund dhe i thotë: thuj atij bariu që kjo fjalë ty të shpëtojë edhe ta lirinë edhe ta mirësinë e madhe këtë jetë. Kam thot shprehje se kjo fjalë qëndroi fort asaj se do të të shpëtojë edhe ditën që do dalësh përpara Allahut xhella xhelalu nga dënimi i Allahut. Vëllezër të nderuar, sa shumë neve kemi nevojë që këtë fjalë ta kemi me veten në punën tonë. Gjithë secili prej nesh pra ka një përgjegjësi. Gjithë secili prej nesh ka një raport që ndërton me njerëzit. A ka mundësi që neve ta dimë që në çdo moment neve është duke na pa Allahu xhella xhelalu? Edhe është duke na parë pra me shikimin e tij që nuk i shpëton asgjë nga veprat tona. A ka mundësi që neve të sillemi të atijën si kur Allahu xhella xhelalu na shef se me të vërtet ai është duke na pa? Kush është ihsani, kush është grada më e bukur dhe më e lartë e besimit? Është që ti ta adhurosh Allahu xhella xhelalu si kur e shef. Ti e tash si kur ti e shef të madhin Zot. Sepse edhe nëse ti nuk e shef, e di shumë mirë se Allahu xhella xhelalu është duke të patë. Çfarë rëndësie ka pastaj e pe apo nuk e pe ti? Allahu xhella xhelalu është duke të patë ty edhe është i soi sikur ti e shef Allahu xhella xhelalu. Elus Allahu që neve të na falë dhe na mëshiroj. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تندروار جماعة نكاجة مشبتوسة edhe më të dobishme për njeriun, edhe më mbrojtëse për njeriun ndaj dëmimit Allahu, se sa përmendja e Zotit gjatë natës edhe gjatë ditës, se sa përmendja edhe fikri që ti e përmend Zotin fet kur uni edhe kur kum, përkujtojeni Allahu xhella xhelalu se edhe Zotit do t'i kujtoj ju në momentet e vështira që juve keni nevojë. Besimtarin ditën e gjykimit do t'i jetë i ruajtur nën hijen e sadakas të ti. Besimtari do të jetë ditën e gjykimit i ruajtur në hijen e sadakas të tij, pra do ta ruajë nga dënimi Allahu xhella xhelaluhu. A ka kush e përmend Allahu xhella xhelaluhu? A ka kush bëhet pamirës edhe kush bën vepra të mira me lejen e Allahut xhella xhelaluhu? Që ti jetë i ruajtur në ditë madhe për cilën kemi shumë nevojë për mbrojtje dhe për mëshirën e madhe të Zotit. Shumë prej besimtarëve shpesh herë kam përmendur edhe në hutbe të kaluara, na thonë neve para xhumave ose para hutbeve, kam nënën ose kam babën ose kam fëmijën pa qejf, i kam smur. A ka mundësi që të bëni një lutje që Zoti xhella xhelaluhu t'i shërojë? Vëllezër të nderuar, neve kemi detyrë që të lutemi për njëri tjetrin. E kemi detyrë që të bëjmë dua që Zoti xhella xhelaluhu t'i lehtësojë atyre që kanë nevojë, pra, edhe t'i nxjerrë nga halli dhe nga sikleti. Por se ajo që më bëri që ta përmend këtë fakt është se neve alhamdulillah kemi njëri tjetrin. Edhe është gjë e mirë që neve shpresojmë tek lutja e njëri tjetrit, edhe neve duhet njëri tjetrin ta mbështesim me lutje dhe me çfarë kemi mundësi. Prandaj vëllezër të nderuar, është gjë e mirë që neve shpresojmë tek duaja e njëri tjetrit edhe shpresojmë tek falja Allahu xhella xhelalu. Mundet njeriu për vete ka mëkate. Mundet ka gjuna dhe thot mbas, thot nuk i kam punën mirë me Allahun. Por se gjithë të besimtar, nimi vet apo sa mund të jetë për xhuma, duke bërë një dua sikur dikush të jetë sinqer, Allahu xhella xhelalu e pranon sikur dikush të jetë i devotshëm. Allahu e pranon. E neve kshu forcojmë rradhët me njëri tjetrin dhe forcojmë japim dorë njëri tjetrit.
këtë dua nuk duhet mungoj qoftë në përditën e xumave, qoftë edhe në momentet që neve jemi vetëm të lutemi për njëri tjetrin, aq më tepër kur të kuptosh edhe kur të mësosh se kur lutesh për vllajin tënd, që Allahu xhelle xhelaluhu t'i japë atij diçka. Ke një engjël caktuar prej Zotit mbas kokës tënde ose sipër kokës tënde, i cili thot edhe ty, amin, thot edhe ty, të thot Allahu xhelle xhelaluhu 10 fish, pra si që ka dhënë vllai tënd, edhe ty të dhënë Allahu si që ka dhënë vllai tënd, ose si që do t'i japi vllai tënd, si që lutesh ti për te. O Zoti ynë, ty të lutemi shëroj të smurët tanë. O Zoti ynë, ty të lutemi nevojtarët, ata që janë në sikletë dhe në hallë prej nesh, zgjidhje hallin edhe sikletin, ti je i plot fuqishëm për gjithçka. O Zoti ynë, ty të lutemi ata të cilët janë pa udhëzuar udhëzoi. O Zoti ynë, ty të lutemi ato që janë në mëkat prej nesh, shpëtoi nga e keqja dhe nga rëndesa dhe nga peqja dhe nga errësira e mëkatit. O Zoti ynë, ty të lutemi se ti je udhëzuesi, ti je orientuesi, ti je dëgjuesi dhe shikuesi. O Allah, pranoi lutjet tona. Tek ti e ngrej pendimin tëm, mos na e kthen edhe lutjen mbrapsht. O Zoti ynë, ty të lutemi na fal mirësitë kësaj jete dhe jetës tjetër. O Zoti ynë, ty të lutemi udhëzoi prindin tan, udhëzoi familjarët tan, udhëzoi të afërmit tan dhe të gjithëve na fut në xhenetet e begata, se ti je i plot fuqishëm. Ti ai i cili nëse don diçka e bën, o Allah, e ke në dorë gjithçka. O Zot, ty të lutemi ditën që do dalim përpara teje na jep stabilitet edhe fortë. O Zot, ty të lutemi na gjykon neve me mëshirën tënde dhe jo me drejtsinë tënde. O Allah, nëse ti nuk na shef neve me syrin e mëshirës, neve jemi të shkatrumë dhe jemi të mbarumë, jemi të umbër për gjithmonë. O Zot, ty të lutemi, na bashkon neve me profetin ton dashur Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, xhenetet e begata. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salata. Zoti ju nderoftë dhe Zoti ju shpërblet.